me bësi, unë i bon ashtu vjet, me bësi ponojmë. Toka është amaneti dhe trashëgëmia që i la baba i ti. Haxhi Duraku nuk e mban mend as një ditë e jetës së ti të jetë larguar nga arat dhe fushat. Pa drejt me thënë nasi si krushon zde e fërmërin e kemi pas që shtot si thmi së shkollën në fush. Me qëka e një mirë? Në drejt me thënë me bujësi, regullisht, edhe trapet që që të hojë vazhdem që shtot me bujësi. Këtë vit kemi ndikun rrëth një këtër mjallë me spec, lakër në dishka një 7-tari, edhe grun. Po, këj vit ka qenë drejt me thonë e vështirë, përqësi për kretë, po ma shumë për bujqë. Fëmiria dhe kujtimet më të bukra, madje thot që i ka nga punët e tokës. Me bëjësi, unë i bon ashtu vjetë, me bëjësi ponojmë. Plus lavi mo i gati 60 vjetë i patë që e kektu, a i mos i si thmi kërë e ka njësë me ponu. I edhe që shtu petra shëgëm brez. Shatin tonë gjdo i ri, gjdo thmi e ka pas vullnetin, po apet e ka, po me punu, me ndimu, mes më cjellë rrugëve, sande, edhe do shta ka shku, ka përfundu mësimin, deru ora 3-4, orë dhe mazitit ka ardhë, apet në fush, edhe e ka përbalu. Vullneti që të mbjeton të pandimin askujt, e shtiu të punate me shumë mund dhe sakrifica. Dretë me thonë, po shifë tashë që disa vite ka njës me rap pokin të rësimi mu edhe kësaj, po nuk kem shkratë bodë, da petë jemi të lidhen që thënë gati 100% me katë prodhim bujësor, me zi pe kemi tokën, pe kemi sistemin e ujtjes, edhe po duhet me punu, mës më bolë tja zgote që dorën dikuj tjetër për asi. Me vullneti punojmë, si tja fillojmë pranverë në Mars, edhe fillojna me vullnet që katë që tjetë prodhim, të ketë shqitje, të ketë dishka. Por zotri Haxhiu kratë të djadhë kishe vëllaun, e tani edhe vajzat e ti. Punë me vëllavin ma shumë, vesh unë me drejt me thonë, më vesh me vlavin, që tjetër nuk kemi fuqi tjetër portore, vesh me vlavin. Tha, disë djemë të vlavit jonë me vlavin për jashtë. Unë dhe për momentin i kom dy vajza dvogle, njona 7 vjeç, njona 6 vjeç. Po, ato e shohë që ka një interesim qaqë dvogle, qaqë asi, më ardhëm me bo me një pu me përzi pakës që thejnë. Dretë me thonë, pja dalëm që thonë, e mjellëm sa kemë, sa fëmë në mërmanja që muna me punu. Po mirë, ta është dretë me thonë, pe bëj me guldonë, frezi, bari nuk pukajnë të tash, po punuon letë, edhe pja rrinë njerën qëllimin, që thejnë me dy vetë, pe dalësh në kri. Porosia e ti e vetme, është që Kosovare të mos e braktisin tokat, por t'i punojnë ato. Si fshat, ja do të punojmë që tunë me bëjqësi, që shemi që të zanatës që kemi, ose është si tjerë që po ikin që përresin viza me dalë jashtë për ndime dhe vallaj, ajë gjithë të kandidoj është shumë a mirë, punojsh në vënd tonin, në tokë tonë, sa të shkojsh diku tjetër, po po këtu po shifët që ka njerë nuk edhe mundi si mund nuk po të përbaguat. Nuk i nashta vullnet po vish, po si po vjen të blokimi qmimve, të blokimi shqitje sana, edhe po tu pa i vullnet mo. Ani pse jeta e ti nuk ishte e let, ajo është falenderues për atë pak pasuri që ka.